me cilën veshje je ndjerë më mirë? Afganistan më ka pyeshi shumë se veshja. Ose kë jam në Arabi Saudite që kanë ato gjatat, atë veç 3 lloj komplej barzi edhe një si bojkaftë, atë s'kam pas problem me çfarë, okay. Një pitrave sot. Pra kur të mbarosh punën tani do heqësh prapë mjekrën. Po, patjetër. Nuk është se do jetë kjo pamje jote e përhershme. Po, më bëni fotografi këto 50-50. Familja juaj, nëna juaj ka këngëtare, po? Po, në disa foto po shkoj. Edhe kur udhëtore për ato viteve që kanë, që kanë këngëtare me Haider Dushin, ka këngë me ato persona si me Zenin, Ismet Peja, kanë shumë famshëm në Kosovë për folklore. Duket 20-21 shtete i ka vizituar në atë kohë. E pas ke një arsye. Iva në ndim të fëmijëve, shikojmë në faqen tënde, çfarë është kjo iniciativë? Më flit pak më. Edhe ajo e ka nisë kështu spontan, sonë e kom po gjithë, ku do mbi një budi, nëj personit në dhvynë me pas nëj plan, veç në ndimon, adë në s'ka me më ndu shumë. Po në ku jam kunën sëri për herën e dytë, se mas por jam kunën prill, jam hi si aktivist, se s'ka pas viza turistike, edhe kun shumë shtirë me hi, jam hi me do grupe, me do kontakte që aty. Ja, një javë e kom po të shohë terenit, që shohë shkret, atyre ku jam këthy në 7-orë 2017 në sëri, e kom hapër një NGO, CCI, okay. Children Case Initiative, e pse children, se në gjithë kompona për të vendet që këtë janë thmit, halo, të shumë të shme thonë, halo mund është re-brainwash me boadin, okay. Se këtë në për të sëri, kom të taku do persona me 18-25, aty me full me ata i ke po që ata... është ndërtuar, po nuk ke që ndryshon. Po, po se të rrasi ku kam, normal i kam dimu edhe pak jo veç fëmive si në Afganistan. Gjëja më e bukur që ke marrë nga Irani? Irani më kun 5 herë, kjera poro kun 2012. Kështë të me po Irani në për media, këtë me ndojnë i lira a si normal, a i budot. Njërës presin ekstrem të mirë, edhe ata njërës që gotis kanë kërgjo, të një mojnë, shumë mirë më kam prit, adin, shumë si më konë vlazën ose motra, ka njëjtë. Do dhja me i hidur njëra? Në atë kohë ku kom pas me dalë, s'kom pas mundësi, më kanë shtu e flëtërimin për dy javë, se ka pas ka qënë personat që kanë dosh me ikpi Irani, se jënë tuti demonstratave. Algjeria, gjëja me bukur që ke marrë nga Algjeria? Algjeria u konë vendi 1999, njëtë edhe për Algjeria, aty u konë 4-5 ditë, ku të bënë Google për Algjeri, shumë senet negative, ekstrem të mërshme dalin. Etiopi? Është një shtet me shumë shtete në rëndë, se diversity është ekstrem, jënë do fise që s'ka nas dokumenta, as kërgjo, edhe ata mi po kështët në ato fotografie që kom qitë Instagram, bashkë që më kështët ishme thonë stereotype, të ishme ndoj njerës po Afrikën, këtë janë adin gjithë së laka. Momenti me hithur, ndodhja me hithur? Kun në një vulkan, ë ka pos në do problem. Kynë po me oshtri eritjane, se ata me Eritrea, Etiopia, pa, janë, në so vite vjen luft, e ka një pisë e gribën, po halo ka do diferenca, edhe aty kina pas pak problem me ushtri. Peruja? Peruja të koronës, ose high season këtë koronës 2020-2021 që e qekon high season. Gjera me bukur? Kina kon me një grup nga Kosova, shumë nga ka pëlqy, edhe normal klientave. Po aty kina një probleme kina pas me klienta, zi se unë e më ambasada gjithë jem kontakt me ata ciceronat, edhe nga kanë premtu që i morën ata vizën për Bolivi. Po në atë moment atyre u ndryshu, thanë jo, atyre gjitha një mënyrë me hi ilegal ka Bolivi.